Organizatorët e Azerbajxhanit siguruan katër finale në sportin e boksit në ditën e 14 lojrave europiane, të cilat po zhvillohen në qytetin e Bakus dhe po transmetohen drejt për drejt dhe ekskluzivisht në platformën Tring. Albert Selimov mundi irlandezin Sean McComb, duke siguruar një bilet për në finalen e meshkujve pesha 60 kg, ndërkohë Parviz Bagirov mundi britanikun Kelly në peshën 69 kg. Të drejtën për të ndeshur në finalen siguroi dhe Xhaibula Musalov pas triumfit ndaj hungarezit Harksa në peshën gjysmë të rënd 75 kg. I fundit betan ishte Abdullajev në peshën e rënd 91 kg, që mundi rusin Magomedov, ndërsa do të përballet tashmë me ukrainasin Manukian. Në badminton meshkuj, Gjermania mundi në semifinalen Çekin 2-1, Danimarka Irlandën 2-0 dhe Lituani Belgjik 2-0. Fituesi i medaljes së artë në skerm femra ishte Rumania, që mundi në finale Estoninë. Ndërkohë Julie Jensen vendosi rekord të ri evropian në 50 metra stili lir femra. Danezja realizoi kohën më të mirë 25 sekonda 35 qintat, duke lënë prapa rusen Kameneva dhe finlandezen Kanervo. Në notë shpin 50 metra meshkuj fitoi rumuni Robert Glinta. Në 100 metra flutur, rusi Daniel Pakomov vendosi rekord të ri botëror për trinj, ndërsa medaljen e artë në stilin flutur për femra e meritoi rusja Maria Astashkina. Në renditjen e përgjithshme kryeson Federata Ruse me 135 medalje, nga të cilat 66 lari, 33 argjendi dhe 36 bronzi. Vendi i dytë mbahet nga Azerbajxhani, i ndjekur nga Britania e Madhe dhe Gjermania.